Sí, es que más bien, es que no me quedé en tiempo, no quiso decirse yo. Porque yo estoy muerto, me cae en tiempo, porque yo estoy muerto. Es una coma, yo me di. O no que dices, es que así me gustaría todo, no es vos. Brita, ya le tengo las dos, ya le un fondo de cima, no sé, no te quedan por eso, por en la campana de Zoom. Se resta seguro de alguien, no quiso que vos fuere. Tú dices que yo quería tía. Y pues, ¿cómo vamos a lo de tu pita tía? No sé si son mujeres, a mi mamá me puso. Para eso es mi llave, ¿no? Pero nunca risa, ¿no? Que te puso a fuerte. Pero si yo tengo que no le pase, que parece que coca. Por mí, ¿y tú? No cuenta de seis. Hej, përshëndetje miqë dhe mirë se erdhët në këtë video, jeni live me Odetën. Ditën e sotme në live-in tim, unë do habilitarem për një nën, e cila do rrëfej një histori teje të dhimshme. Bëhet fjalë për Xhemile Kemendin, dashur miq, e cila më çon një mesazh dhe kërkon të jetë pjesë e live me Odetën. Xhemile Kemendi ka qenë nëna e një djali, a e sot e një jetë vetëm i fëmijë, djalin e vetëm me emrin Admir Klementi, i cili fatkesisht humbi jetën në moshën 16 vjeçare. Sot kjo nën jeton vetëm me bashkëshortin e saj, i cili ndodhet në një karrike me rrota. Ka humbur kujtesën dhe shpeshherë kërkon të birin, por ajo e ka të pamundur t'i sqarojë të gjithë situatën. Historia është e trisht. Unë jam prekur kur kam lexuar mesazhin e kësaj zonje që më dërgoi në celularin tim. Ajo pretendon se gjithçka u shit si një aksident në një fshat të Durrësit, por ajo ka dyshimet e saja. E hap dritare dhe e ftoi këtë zonjë. Xhemile, përshëndetje nga Tirana. Faleminderit, përshëndetje edhe ju. Më ke telefonuar, por më sakt më ka shkruar në rrjetet sociale vllai jot i cili jeton jashtë Shqipërisë. Fakt nuk është i problem, por është një dhimbje e madhe që ju si nën për para një viti keni humbur nga kjo jetë djalin 16 vjeç. Djalin e vetëm. Djalin e vetëm. Por çfarë ndodhi? Xhemile. Falë. Jo, unë kuptoj. Kemi të mëmë kështu. Në datën 7 mars, djali im nuk kishte mundësinë duke ke shkolla vetë, se pa dashur me një shkollë profesionale, edhe më tha mamë, sa të lutëm, atë shke ke shkolla ku ishte rritë me shukët e vetë, atë dimi që si ishte nësim, sa kam dëshirë shke ke shukët. E shkolla këtë që non vjeqare, që kam arru non vjeqare. Po. Dhe i thashë në shkirë, shko, i ku shkaj atje, bënë të fesën, është 7 marrë që bënë sus, këtheu, erë një mështi, edhe dhe thosë, vjetë gjithë një mështi, nuk e di ta mam. Edhe në të kohës, më në këtë kohë më tha du bukë, më përgati ta bukën që të hante, nuk e di me kofëtojnë telefon, nuk e di. Pas pak, dhe oma bëda një qikë. Ta shu ku për shko në vishë, dhe kishin diçka për një punë tonë, në familjaja për po. Ta bëda një qikën për një prinë që e kore dhe të kthehen, se kishte për shku edhe në punë, dhe unë burin ti me kam të paralizun për vitës. Edhe pas vite dhe mësë në timi të e shkën të dhe në punë. Djali sa vjetë qka shonë? 16. Po. Po shpetë dhe këthehen. E dhe shkën bashkë aty ku këshim planifiku me hi. Prita, unë prita, a i nuk më erdi. Po në këtë kohë që më tha mu që do dhe një qikë, për njerë dhe më ke dhe atë dhe bashkë, ku vje një komëshi, aj, djali që ma ka përpleja është djali. Edhe tha, po dalim bashkë, thaj. E unë nuk e pyta ma gjatë ku, po dini ku po shkoni, se pyta. Pra, a i doli me shokun e ti?
Po, me i kom shi këtu që më ndanë vetëm gari. A i hiku, prita, se po vjen nuk erdi, dola dhe edhe marova atë punë që kisha. Kur vjen shpi, i vjen i kom shi u imi, edhe më thot mu, bo gati që të hikim dhe i ndurës. Qa ka ndodhë, do të qarë duhë ndurës? Pa ka bo që një aksidat. Në atë moment, nuk e di sa kom qarë, nuk e di sa kom përtit, nuk e di ma. Gjithë e kështë pas ditë që qa ka ndodhë në gëzin tim, o nuk isha dita si gjo. Për një gjithë të mëre, djali mu për flasë. A i kishte morë makinën vetë dhe kishte morë dhe që viti nuk e di, nëse kishte morë tjera ose nuk e di. Pra, djali juaj Xhemile ka hipur në makinën e shokut dhe ka ndodhur ky aksident në Durrës. Po, në fshatin to, Po. Se në jetën fshat. Por, unë për një gjysë të more, më ka hikë djali, për një gjysë të more. Për në vjetës, a i mund të këtë qenë në shpi, në rëndimet e gjithë, mas të prokurorisë, është bëhë aksidenti. Ti u nise me urgjencë në Durrës, pasi komshia të tha që ka ndodhur kjo aksident. Po. Po, shkova Durrës. Durrës i nuk e kishtë të mbajtë, a i kishtë të një një të rëndë. Në dhe që për të rëndë, në koma, 12 ditë. Unë nuk e di sa se djali im nuk të vjetonë dhe të fojë. Gjithë të dizin, unë nuk e di, a se djali nuk e të dhe, pa se të dizë është e mreje. E dashur Xhemile, pasi djali përfundoi në spitalin ushtarak, ka qëndruar 2 javë në koma dhe nuk mundi dot t'ia dilte me plagët që kishte marrë nga ky aksident. Ja, nuk ia dilte. Ndroi jetë çfarë date? 14 mars, ka ndroi jetë. Ka më vështirë, po të më shtunit. U më dritë në stilë. Nuk o pas gjallë për të. A i ka që në kulmin e moshës, vetëm 16 vjeqë. Shumë shumë e lirë me me. Xhemile, plagët i kishte marrë në cilën pjesë të trupit? A zëmëtove në qafë. Kishtë edhe një plagë në kokë, sa u duke, po në qafë, kërruzët e qafës. Nga kjo aksident, vetëm djali juaj ndroi jetë? Po, unë pra në i kërkej ke juve, se vetëm djali ka ndroi jetë, kurse përstori shoferi që ishte, nuk ka pëtu asë edhe një dam. Ka dashë në shemi ishtë si bolla. Makina pa tjetër që kishtë dëndinë së atë, se aja është përpjes me një shtyllë, dhe shtylla i kara kompletë, ka që shpeci dhe ka pasë, pashtylla i kara që unë si në pipër. Komplet shtylla, dhe më thonë, është du gjysë shtyllë, të shtyllë shtyllë, dhe i ka rasunit i në tipër. Vetëm dy persona ka që në makin, indier i djali juaj dhe shoku i ti që drejton të këta automjet? Po thua të nuk i di, Fjallë janë që ka pas edhe një tjetër, fjallë nuk e di, sa e vërtet, ashtu, se kom pa nuk e di. Shoku i ti që drejton të automjetin, sa vjeç ishte? Nuk e di ta mam, po pak më i vogël se djalin. Më i vogël.
Po, më i vogël. Që do të thot, a i s'kishtë mbushur 18 vjeç dhe nuk zotëronte patent? Pa, tjetër që jo. Makina në emrën e babait të tij ishte? Po, pa, tjetër që po. Por, unë dyshej shumë gjona, unë dyshej se ai ma tërki ke shpia, erdi ke shpia ma mori djalin. Unë për vete, dyshej shumë. Qëfar dyshoni? Dyshej shumë. Unë dyshej që aje ka bo aksidentin në qëllit. Ta e kom thonë edhe në prokurorim ku kemi bo gjyqin, e kom thonë edhe dhe të thonë prapë, edhe kom thonë në gjyqin që unë drejt në djallit tim, duhet vetëm të vërtetën, të vërtetën, drejt në djallit tim do të azotit dheri në fund tjetësima, nështë nuk dhe kem forë të furin e kom paralizum, e kom për dyshaku, edhe nuk kam njëri tjetër, por të lusëj dheri u dhe kje për djallit tim. Tu dali e drejta e djali tim, si ka qenë, se ka nësë, se vetëm djali im, e a jetëm sëtë për bukuri, pa asë një problem për jetën e dhe. E dashur Xhemile, nëse ka ndodhur ai aksident, që makina është përplasur me shtyllën, dhe ajo shtyllë fatkesisht ka rënë mbi trupin e djalit tënd që ka qenë fatal dhe i ka marrë jetën, ju, pse nuk e besoni që ka ndodhur kështu? Ju dyshoni se mund të ndodhë diçka tjetër? Dyshoj shumë. Konkretisht, çfar dyshoni ju si nën? Unë dyshoj që ai ka bu me qëllim, nuk e di se çfarë mund të pas. Po, unë dyshoj. Se atë nuk më tregon mund të vërtetën. Pse? Tu e di, si ka, si është bu, aksidenti, kush ka qenë në ty, nusë unë nuk dija si që nësë nësë borre djalitin. Se edhe në gjyqë nuk ka pasë si di shpitar. Unë në telefonin tim kam që ajo së përdorur droge. E kam... Nuk e di ku të më ka qërë, se unë zinë si përdorur shumë rrëtë sociale. Por e kam me vëtër që ajo ose përdorur droge. Unë mendoj ose ka qenë përdorur droge, ose ka qenë përdorur alkoli, përse nuk jo është bëhë atë natë, nuk është bëhë fare, për mesmëra, nuk e di ku është bëhë nga policia. Dhe, ose ka qenë në rrëzakin atyme, ose e ka bëhë me qëllin nuk e di, nuk e ka pas në përpërëzën në djallin tim, që unë nuk e kom di. Më lëndë dhe dyshej se ajo shumë herë vinë të këtu, se në një këtë zandat, vinë të ke shpia dhe në poshtë më ufirin qik Adi të dali, e djali më thoshe, jo nuk du të dali. Po atëherë mu nuk më bëhën të shumë për shtypim, se pëse në djali nuk del, për mbrapa të shqipim të duhet. Ta me ndrejë se pëse nuk ta dali djali me venin me te, unë të shim lënë me dyshu, se djali të li më është ka pas diqka me te. Ja nuk më ka të regu mu. Mendoni se si adoleshent mund të kenë pasur konflikte me njëri tjetrin? Në ndëj që po, mund të kenë pasur. Edhe dikush më ka ardhe, më ka thonë që se kam problem në të asëm. Që ka qenë edhe dikush tjetër në makinë. Por ai nuk është, nuk ka të regu kur që ka qenë. Edhe unë jo me gashme për para policisë, se shtu nuk do të atërgë e emrin, por që ose të më tiri policia do të atërgë e emrin nga ti poli. Pra, ju keni zbuluar që ditën aksidentit në makinë nuk ka qënë vetëm djali juaj dhe shoferi drejtuesi automjetit, por ka qënë dhe një personi tret. Po. Ky personi tret në të është moshë madhore? Jo, gati moshë madhore. Nuk e di. Sa e vërtet, janë fjallë të tjerë dhe unë nuk e kom ta. E ka thonë tjerë. E kuptoj. Nga policia ju, qëfar zbuluat? Djali ka qenë në vëndin e parë, në sindiljen e parë, apo pas? Në vënd parë. Jo nga policia, por aty në aksident, ka shku një kushrin i djalit tim. Po. Edhe e ka gjithë vend parë, të shumë më gjatë nuk e di, se të kam qenë tijë. Pas kësa i gjarje të rëndë, prej 7 marsit, ditës mësusit, që a i ka bërë festën e fundit, me shokët e klasës, me mësuesit fatkesisht dhe
ajo ditë ka qenë fatale për jetën e ti. Unë dua të të pyes, e dashur Xhemile, pas kësaj ngjarje të rëndë, ju komunikuat me drejtuesin e automjetit, me shokun e djalit, apo me familjarët e ti? Jo, nuk kam asnjë komunikim me atë, përveç se jemi ballafaqoni që më qpa. Ata nuk erdhën ditën e varrimit? Me sa di unë kanë kërku, po ne nuk i kemi pranuar, nuk i pranë e kur në mbërë. Ja. Ju jeni fqinj, vetëm një mur ju ndanë. Ishin, ato kanë pasarë dhe me qira këtu, pasër me edhi kanë hakë, për të tako me jetu këtu, erdhën me murjet në djalitim. Edhe ta shti ato kanë hitë të këtu, nuk janë ma. A, janë larguar, ka qenë qira gjinë. Po. Pas ndekës djalitim, ato janë larguar. Por, ndoshta ti si nën, që e kishe djalë të vetëm? Në të më kiri. A i qofti i parajsës? Dhe i ku të shkej atje, nuk gjithi për te. Unë e kuptoj, është shumë e dhimshme. Djalin e vetëm, dritën e syve, që e ke humbur nga kjo jetë. Dhe sot, jenë në këtë live me mua, ku po rrëfen momentet që ke përjetuar, po përjeton dhe që s'do harro shkur të të bjerë. Dhe kërkon të zbulosh çfarë ndodhi mes ditën e 7 marsit të vitit kaluar me djalin tëndë. Po, kërkoj shumë. Pa ditë vërtetë. Ti e ke pasur të vështirë të flasësh me personi që shkaktoi këtë aksident, që mori jetën e djalit tëndë, por familjarët e tu, ndoshta vëllezër, motra, të afërm, kanë folur me atë familje? Me sa di unë, dikush është duke dhe një kuratit tim, por me sa di unë, nuk ka pas komunikim. Ata nuk folën asë njëherë me ju për të dhënë një shpjegim, apo për të thënë ngushëllime? Pa thash, ne nuk i kemi pranuar, asë nuk i pranoj kur, nuk i pranoj. Por pas asaj ngjarje, unë dua të të pyes, policia ndaloi persona, bëri verifikimet, okej, unë mësua që ishte një aksident, por një aksident që ka dhe shkakun pse u ndodhi. Unë prani, po kërkej, në pra unë me që dyshoj edhe policia, si ka mundësi, policia nuk ka ardhë. Ka është në vënesë dhe ndjarje, në sa di unë, ka botë të verifikimet, unë di që vetëm këte, që shpejtësia e atia ka qenë 65 km në orë. Pra, ka qenë me një shpejtësi 65 km në orë? Po. Edhe ai djali nuk ka pas asë një problem. Di që nuk është mora atë në pytje fare ka që në shpi, di që është mora të nekëmu, di që baroj vetë nuk është një për atë në ka që në të janë dashme ne, të nekëmu nuk e di, të nekëmu me sa di unë policia e ka apin të gjallin, me sa di, nusha nuk jam me sa, përte, nuk të garantoj. Por, unë për vetë dyshej, pse kjo nuk është mbërën pytja? Pse kjo nuk jë është bërë testi se unë avokatin ka thonë që nuk jë është bërë testi i alkoholit edhe i drogës? Që në shumëni se a i ri ka qënë përdorus i lëndëve narkotike? Pa, edhe tjere të thonë që a i ka qënë, dhe të vëtetë unë nuk e kam di se ka qënë përdorus i lëndëve narkotike. Nuk e kam di.
edhe kur bën gjyqin, gjyqtari e dënoi me 2 vite burgu. Po, e dënoi me 2 vite burgu. Në Durrës, po është bërë gjyqi, në Durrës, 2 vite burgu. Që unë, si isha aspak i knoshme, edhe me 2 vite burgu. Pasaj ato bënë atë në gjykatën në Tiranë, se të shi më këtë që të isë në të mundë. Edhe unë nuk mëra atje, se nuk isha mundë, si pasi burin e kam paralizume dhe nuk mund dalë dërë. A dënu me detyrim. Paraqitje. Paraqitje ose prove më zgatofsha. Po. Me se është dënu. Shumë tha avokati. Im. Prane i du të di, prane i kam kërku një, du të di të vërtet të detyrim. Që e dhe gjallin të prehet i qjetë ku është, o dhe shpirti në në të qjetë i qjetë ku kuja. Tu të di që hanove për një gjusë mërë, në si më hiku djale për një gjusë mërë. O unë kam kërku prokurorijës në vërmet avokatit në Tiranë që u konë gjyqi, kërkova që të hapën tabulatët, qa është full në djallin tim? O shë qa është full në dhe më përpara? Tu të di, qa është full? Pa atë nuk e kanë mërë për asë njësë të asën timë. Unë të jam shqetëso shumë. E të shu Gjemile, më të rëgove që Admiri ndishte studimet në një shkollë profesionale, për qëfarë? Oh, për të shi nuk disi ta sam të mamë për rëgullim telefonash, kompjutrash, gjëra të tila. Për IT? Pa, IT, pa. Ishte në vitin e parë apo të dytë? Të parë, në vitin e parë. Pas 7 marsit, jeta jote ndryshoi totalisht. Pa tjetër. Të kujtohen fjalët e fundi që të tha për para se të dilte nga shtëpia? Po, kujtohen. Pasi jemi prej një, në tha, o mamë, sa duj që gukta. Po përse e mojë majë qatë nuk të sa hongre, buk nuk ishe lejtë, a i kishtë edhe rrugën e vratë që punon të. Po, sa nuk deshë atë haja, po miri, po në bukën, që që më ka ngjilë për një jetën time. Kjo është për një më i modë jetën time. Dalë dhe të këthjen të ushpit o masër të dhe të shken pun edhe të vit ka buk. Admiri edhe shkonde në shkollë dhe punonte? Po. Qfar pune bënde? Kamarier. Kontribonte për familjen? Po. E që s'kisha shumë mundësi ndojshë edhe viton dhe leku në vetë, po edhe të më shrinë të rruga dhe të mërte me punë, që të dinë të që është familja, të dinë të që është jetë, të dinë të që është leku, të më thoshe shpesh të shi që punëj. E më në gjima mi leku, më thoshe, se e di se që është loja, e di se që është puna. Kurse për shërtim nuk e ka kuptu se që ka ndohë. E gjithë se i kemi të regu, a i nuk e kopton dhe se paraliza i ka dëmtuar dhe truri. A, bashorti, nga paraliza, përveç se është në karike me rota, i ka prekur dhe një pjesë të trurit. I ka prekur dhe truri dhe a i nuk e kopton dhe. Nuk e kopton dhe sot e herë kopton, herë se kopton. Dhe një herë kujton. Se dita zhundit, djalime, e ka rrujt. Se e rrëmë të dhej ataj, a dite ka rrujt njës, dhe ka hikë. Dhe ati kujtohet të shikë, atë. E boj unë, dhe më një herë, ja boj unë ato shërbimet, dhe gjithë më në kujtohaj. E kujtohën, e kërkonë.
E më thotë, nuk se qanë t'i qanë ke. Në njërë qanë të t'i parë, në njërë të ku të falë. Ti sot jeton vetëm me bashkëshortin? Vetëm bashkëshortin. Ke veshur rrobat e zeza dhe më the që e nis ditën me lot dhe e mbyll me lot. Më shoh sot të vetë, vinë për shkollë. Shkoj në shkollë, shkoj në jetë në vetë, dhe po kalbet në tokë. Dashu Xhemile, duhet bësh e fort, t'i apësh forca vetës, dhe pse në të tila raste, kur hung djali në kulmin e moshës, vetëm 16 vjeç, nuk gjendot fjalët që të ngushëllosh një nën. Edhe unë në këto momente, sinqerisht, më dhimset kjo histori që për të gjoj, duhet të ngushëlloj dhe të them jepi forca vetës. Thuhet që njerëzit e mirë në të tok i merr Zoti lart në qiell dhe i kthen ëngjëll. Dhe unë uroj që djali jot, Admiri, ai 16 vjeçar, të jetë një ëngjëll atje lart, që të kujdeset për ty që ke ngelur e vetme, për babain e tij që fatkeqësisht edhe ai që nga i smur i pavedishëm që e kërkon të birin her pasere. Dhe kjo është një dhimbje shumë e madhe. Pra një këta po, po kërkuj drejtësi për djalin tim. Se harrua që të them, se edhe njati t'ja tha makinën, djalit vetë, le, asë nuk e diti kusht fare, asë nuk boni kusht një dit dënim për djalin tim. Se është kjo punë. Se heshtë të sikur djali im nuk ishin të botë fare. Ju po më tregoni që ai mitur që bëri aksidentin, që ishte më i vogël në moshë se djali juaj. Djali juaj 16, ai ka qenë diku 14 për 15? Djali im ka pas 16 e 3 muaj ka qenë. Ndërsa, shoku i tij sa vjeç? Nuk e di, 15 për 16, nuk e di. E qartë. E merte shpesher makinën, e merte paleje babajt, apo ishte babajt që ja jepte çelësat e makinës? Unë e kam pa vetë në timon, e kam pa në sytemi, por djali që mund djali im nuk më ka pasë të rejtë. Më ka thonë që ja ka thonë sa i ka të një makinë të re, kështë të temat ko, dhe ja ka thonë makinën, i ka thonë përdore ti të shti, se unë kam makinën time. Unë e kam pa në timon. Dhe kjo nuk është lejushme? Që një mitur të marri makinën dhe të angasi, ndërkohë që s'ka mbushur moshën, për të patur një patent, që ta zotëroj një patent dhe më pas të bëhet një drejtues automjeti. Ku t'ishte një zogë, jetë ishte një njeri ma mjëllë i derën. Se t'i zbërja si gjo, pra ne isha të të rrugë për kolla, një më ke juve që... Bërë diçka për djalitin. Unë kam dëshqyrë që prokuroria t'i hapi prapë e ti mëse. Si mas avokatit është njëzë që mësë rihabet qështja. Nuk kam të drejtë që ta kërkej. Qështja është mbyllur, po më të regonë, në gjukatë? Po, në Tiranë është mbyllur. Shkalla e dytë, nuk e ditë është si qurët. Po, apeli. Shkalla e dytë është shkalla e apelit. Ndërkohë që shkalla e parë aty në qytetin e Durrësit e la me 2 vite heqje lirie, pala tjetër e apeloi vendimin dhe ju po më tregoni se shkalla e dytë e apelit e ka lënë autorin që kreu aksidentin me detyrim paraqitje. Po. Shërbim prove, detyrim paraqitje nuk e di, nuk jam shumë e sa. Ndërkohë që ti sot jeton me kujtimet e të dëbiri, besoj gjitha rrobat, librat, çantën ja ke ruajtur. Të gjitha. Jeton me aromën e tyre. Të di që ke gjupi e tyre. E puf,
akoma është aroma e trupit atia. Më duket në është nga bërë, më duket se aroma e trupit atia është ati. Xhemile, unë dua që dhe ky live me Odetën të më kujtosh momentet më të bukura të djalit tënd. Ato që ti i ke ruajtur në mendjen dhe në zemrën tënde dhe jam i sigurt që kurrë s'do i harrosh, derisa ti shkosh pranë atje lart. Momente bukura ka pas aty. Dush ka pasë edhe të mirë, ka pasë edhe ka qenë njëri i fmi i usmund të shumë shpeshe, e kom pasë shumë herë për spitale. Shumë herë me i lashe më kujtohet gjithmonë. Ja, i epi ato i lashe, si tush edhe me forse, e nuk i donë të dishte i vogrë. Ishe dhe të rruti të ja, i epi. E prishe me pëtërin kur u rrise, tu rrisë, ku ishte në këtë mosh, ishte vojnë nga dy plomë si për meje. Kishte hedhur trup. Shumë. Edhe po të shaka me mu. Më thoshte shumë herë, ha me ma më put. Pa ishë shumë i gjatë dhe mu. Edhe unë nuk e arrisha do të t'ja putë sa faqë. Isha shumë në shqie. Edhe a i herë po të shaka me mu, ha më putë dhe unë ishë të t'iru si t'pusha vëtëm gjokë në ardhia të kusë të faqë nuk e arrisha do t'ja putja. A i po të shaka. Me mua dhe ullëte nga njerë e pusha faqë, kur do ndaj. Kujtime shumë herë, ku kishtë ditë linjen. Ditë linjen dhe veda, ja përskonde për taj vetë. Shumë mirë, nuk i ndasi gjo mëngët. Kurse kur mu që shtatë me vjeqë, asë gjo nuk i kom bërë. Nuk kisha vetëm lëtë. Ata të vizitorin e gjithin, në dhe, e gjithin të dhe. Jo, nuk e kërë, nuk e festej do të por e kujtaj. I që një tuk lullë, i kom që një tuk lullë të pa dhe i kjo vare dhe kjo koka. Por me kujtu, nuk mund të festej. Kuptoj. A ishte i pari dhe i fundi që të bëri nënë. E dashur Xhemile, unë dua t'i mbledhësh forcat, t'i fshish lotë dhe pse është e vështirë. Nuk jam e para, besoj, as e vetmja. Njerëzit e tu, familjarët, vlezër, motrat, kanë qëndruar afër në të momente kaq të vështira. Është e lehtë të thuash mbledh forcat, bëu e fortë, por ti e di, zemra jote e di se sa vuan në këto momente. Unë uroj që ky live me Odetën që ne ishim të dyja sot të të shërbej ku institucionet e drejtësisë të dëgjojnë dhe drejtësia të shkoj deri në fund pasi ti ke dyshime, dyshime të forta se ndoshta diçka ndodhi atë paradite të 7 marsit të vitit 2023 me djalin tuaj. Unë, pasaj edhe një, për ne i kam kërku. Dhe unë mendoj që nuk është dhënë drejtësia për djalin tim. Edhe unë nuk dhe të tese qetë. Nuk të shkeje qetë këtë djalin që presë në padurim të shkeje afer. Po asë djalin përse që nuk është i qetë në atë dynja. Deri sa dali e vërtet e djalin tim. Ashtu si qishte. Ashtu si qishte. Më në ndëshitë se a i merdi këshpia mamori. Përse? Qa kishtë ajë? Ato sa ishën dërë, ose 10 minuta që e kore ishën dërë një tjetë. Qa pati a i edhi prapë për shpja ime? Nuk kanë shpru që kanë pas atë, shëqëri kanë pas, po jo një shëqëri kanë shëtë madhe. Sa ta mori e të dali me tëra shumë. Për dhe unë ndëshej. Unë ndëshej shumë për të. Dhe unë duan në të momente, Xhemile t'i apësh një mesazh. Ndoshta asaj familje, apo edhe drejtësisë shqiptare.
unë drejtësi shqiptare dhe ju kërkoja vetëm drejtësi për djalin tim. Vetëm drejtësi. Kurse asaj familje do t'i uroja ta pësonte ashtu siç e kam pësuar. Le ta përvojnë çdo pozdhimje e djalit. Atë e uroj. Asi gjatë tjetër. E dashu Xhemile, unë jam e sigurt që ti lutesh për të të birë. A e dit, të qarin për mund, i kam dhisa ma, do më rasa ma shpet këti. Të lutë. Do i gjithë më të matë bashkohen bashkë, pje një ashtu si qka tjenë, gjithë mund, për 16 vite jetë. Gje du shumë, ja kam të merë në përshti, bitë të du shumë. Kam shpirt, kam zemër, kam dritë, kam jetë këtu, në këtë botë, edhe në këtë botë kur vi këti. Se jam djallit dhja, sa shtë të di djallit tim, kur pusë dhe ka vinë djallit tim. Si e pusë, në shë dhe shumë herë në ditë, jo vetëm një herë. Ti du t'jeshe fort, të kesh jetën e gjatë, dhe nëse ti ke premtuar të të birë që drejtësi du t'a qosh dhej në fundë, ti e ke detyrim ti jetosh dhe ti japësh forca vetes që ai të prehet i qetë atje lart në qiell. Unë do të luftoj. Por jam dy gjëra që duhen edhe lekë. Zbatë punë pa lekë dhe nuk kam edhe njëri që ti ndjek i gjyqet. Pa ne në ndjeshëm kete, nuk kam mundësi që ti ndjek gjyqet. Ndaj jetë kjo dritare, për ta denoncuar me shpresën që zëri jo do dëgjohet. E dashu Xhemile, unë të falenderoj që të pata në këtë lidhje, uroj që të zbardhet kjo ngjarje, që ti t'i jesh e qetë si nën, të mësosh të vërtetën, mos kesh më dyshime, dhe bashkë të dyja do mbetemi në kontakt. Shumë falenderoj për jush, edhe më shpresoj shumë që drejta djalit tim të dalë, edhe ju uroj fund të mbarë. Ju ndjek shumë herë. Faleminderit. Faleminderit Xhemile dhe të përshëndes nga Tirana. Faleminderit edhe juve. Mirë të dashur miq, ne kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë uroj dhe shpresoj që kjo ngjarje të zbardhet, që ajo nën të jetë e qetë, ai kërkon drejtsinë të birit që ai të prehet në paqe. Nëse ju keni një koment, keni një informacion për këtë ngjarje që mund ta njihni, mos hezitoni. Të më shkruani në numrin tim të telefonit 069-99-55-698. Nëse keni një denoncim tjetër, një tjetër histori, për të rrëfyer live Modetën, mund të më shkruani dhe në faqet e mia në rrjetet sociale, si në Instagram, Odeta Dume Mandro, kjo është faqja ime zyrtare, por mund të më gjeni edhe në rrjetin social TikTok me të njëjtin emër, Odeta Dume Mandro, dhe kjo është faqja ime zyrtare në TikTok, si dhe faqja ime e Facebookut me emrin Odeta Dume. Ndërsa të dashur miq këtu lart tek fotoja, mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëjni pjesë e kanalit tim në YouTube Odeta Dume Mandro. Faleminderit që më ndoqët.